Përshëndetje shipe, mirë se erdhët. Se, alo, bashkë mirë, si ja kom su. Po mene, ja kom su, po jo, bashkë taman këti farë live streameve. Okej, okay. Qka kena me bo sa shipe, është kena me e lujt loja në My Gaming Club. Kena me lujt lojnë My Gaming Club. Kështu që a jeni goti. Pse po keshne? Me njerë pjanisne me kisha. Pse be? Alo pa janis streame pjanisne me kish. Ka dal sa alo si kom shti me kish kur gjon shipe. Ka dal. Ka dal. Se po më kollet telefoni më kështu që ka më kjo telefoni vet po kollet. Që, pse po kesh një mërë? Që shkeshin për palidhe i pasha zëte. Edhe fonë sa ti kam që kishin si kur unë e përsen e palidhe. A kine po, unë e përsen e palidhe kishin. Që vesh qatë, që ka përshat qatë qenin që aty, dishka... Pa mështin me kish. Pasha fa majlë, ne. Mos kesh një... Ua mos kesh në shqipe se këta persona që i në tri këtu në live thejnë hë, po s'ka full t'i shka i gore ta u lonte. Në realitet, kur gjo s'kon full a i gore. Ajde mu, jo, që vesh pse po thë që këtë djalli, ajde mu, jo, që tu kom e net një urë t'u full, is kom janis lujes. Jo mëse ta që janise, vesh pak t'keshin me këta t'qoti që po kishin. Ku be di qka ka në vlo. Ma a, nash ta jenë t'u kish me qatë qenin. Buji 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 chuk chuk chuk. Okej. Shipe, mirë se erdhe te ky live stream, edhe besoj shipe çet live stream ka me kry kret kët lojën mo. Kena okej, çka e posta kët besoj shipe çet live stream kret ka me kry mo kët lojën edhe zbesoj që ka me post mo në sen këto me bon se dini sa sen i kena kry. Besaj që kena me bo sot është tjesh me i montu e kompjuterat e ri krejt që janë më të mirit. Me i vendus do tapeta në për mur. Edhe me i bli këta dyert e shtrajta me ngjyra. Edhe me i shti parët në gjep. Që alo po keshin, ku shumë për që kjo besiri që ka po kesh, ua besir. I zeti po kesh, ua i zet, nalet kesh, ma no i zet. Ku shumë të kesh mu. Nidi, ua Nidi Kroni. Qa në këta emra mërë? Apo s'ka emrë shqiptar Nidia? Ej, what's up Nidi boy? Qyre Muhameti, ua Muhamet. Ka dalë mërë vlo. Ka dalë mërë vlo se për dalin dhomë t'ja është. Alketi po kesh. Që ta shket t'u kesh janë. Ta shket kesh në mjallet zve emrinë. Oh my god, që shmë shtin me kish për palidhe, vlo. As duke di që kjo live stream ja ka njës me t'kish me bur. Nal nëmër mu, ej. Kret në chat me i po t'u kojt. Kret t'u kojt me i po në chat. Ej, mës qeni t'u kojt se valam kujtuhin se në të dhimshme. Valam kujtuhin. Ua mës qani mërë se pëm kujtojnë senet, ku be di. O isha Allah së më shë babi që t'live stream thë qa ki mërë margarë, ku t'vjen knina thë qa ki qa po kohen. Ho, qa po kohi. O ta u lantë, më ka t'i knona. Ej, isha Allah së është e vërtet, tash s'po du me kish. Bro, më vjen keq që s'o më vërtet, a më mës nese se tash e kena të pru me sen e palidhe këtu. Okej, ej. Ej, shepa, mos bëni kësi sene, ej, mos fëll një fjallë që asë një pjenë të vërtita, ej. Va nalë në mu, ej, nalë në mu se valë e jetën pa e shullojen. Okej, okej. A dini shepa kuru ka rej Goku me Gjirenin, me Gjirenin kuru ka rej Goku. A keni po qysh ka bo për shemull kamera kur është rej. Qështu? Nuk ku ka po iq Goku.
Oh my god. Është pa se pos na arru me qit kështu kamerën e molle. Ok. Shipe birë se irë dhe të një video e ri. Bërë shëndetje. A në toj po, që shpën bën edhe dritë ta shipe po bën bzz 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 prej shpecis Gokus. Ok, ej. Bërë se për në shena i kush thët ta ullon të i bëdall po s'ka të rajnu. Ej, I'm sorry bro, but qështu ka rej. Qështu ka rej shipe, nuk jenë po grusht atjeq. Ta Hollando ne vin nga Shqipëria dhe po kesh ky tipi. Rolandi. Rolandi nga Hollandi. Qërë më ketë të kesh, pasha lojnë sa normal. Tash këtë lojen që kom me lujt, këtë kanë të kesh. Oke, se muj me ja ndryshu mendjen këtyne. Shqipe apo e nis me lojen që tash këtë të komentu po. Edhe da me thonë nuk kesh, mor kërkush. Tash këtë komentajnë po, edhe nuk komentan kërkush të kesh, mo. Shpresaj që kom mu ndryshu ta që kjo qatë, kom mu nëreq, sepse dikush i ka malku e o vlog ta që, janë nisi më nëreq, hajde shipe shohalla për nata zoti, hajre pofë se... Okej, okay. Ej, mos keshni se pasha zotin, me lujt një loj horror, ku t'ju friksoj të gjithve që ata keni me qua ta smilet, hububu, kështu i shukum, okej, okay, shipe bol bom ajgore, mos ta zgotum shumë, se gati 5 minuta e kena zgot të full. A, që omër kjo terë? Aha. A, farë terë i ma, shumë terë kësa ire. 3500 euro shipe i kom. Qyshu këmë thonë pak këmë punu jash videos, jo shumë se s'këmë pos vakë, se vetëm sa i kena bon dje, apo i kena bon, jo. Dje i kena bon epizodin e kësaj. Do me thonë shipe qyre ku i këmë longë këtësa bukur. Qyre ku i këmë longë këtësa bukur shipe. Do me thonë shipe qa kena me bosët, kena me kry krejtë. Okej, okay. Allo të kish. Ej, mos më shtini shipe se nuk përdore i fjall. Ej, ej. A, me mujt me dit. Okej, okay. Mirë. Super, okej, okay. Dhe me thonë shipe, ta është, na po vazhdojna. Me lujt. Shpresaj që është zoni mirë i lujës. I shalla s'kom shumë zonë, vë shpak se ndo këtë ka shumë zonë. Master volumin ja nol mi pak. Se më do këtë kur pëfshin me qëtë senën, shumë po bën zhgjsh. Se ma shumë po kom qef me një muzikën e... Ma shumë po kom qef me një muzikën teme që e kom qu. Që më polqen shumë. Do me thonë shipe në sot që kena me bo ma sporti call me këta kompjuterat e amomit. Ja, qati së është në regull. Ja bro, qati nuk është në regull. Thank you ndërim, fajm dirit, respekt e bro. Ja, qati nuk është në regull. Ej, okej, okay. Ka që ka shipe për këtë live stream, shpresaj. O bro, kur zëm ka ndodh në live stream, mësve mujt me njës live streamin mirë. Qajnë më këtë komente? O nalë në mo, ej. Nese, se s'kini faj ju. Unë e kam faj që e opi gujnë vlo, sikur ato rëshvijet e këtë apin gujnë. Okej, okay, të me thonë, shipe. Se më ka upe dhe mu mendja si më të ditë qa me bon vlo, se tu i këshirë komentet, s'po shët tjetë e vesh të kishë. Mirë. Dhe me thonë, ti dhe si kompitira që be, edhe ti fitaj në dëpore. Vesh pak, që ishtë dhe si të kjo sen, oke, okay, që ishtë dhe si ka. Ua pasha zotin shumë cash që përbëj live stream, se s'kam që shë prej video në tash. Krejt që ka shije të është në real time, o vlo, shumë pali dhe do të pak me majtë vetën se një gabim i vogel. Qëkan puna. Ok, shipe tash për një mekëm shipe, nalë në mo, ok? Nalë në mo edhe tash joj në lujnë. Mirë, do me thonë. Për asdi pare se kje po, vëllesh. Vëllë e shikuq. Oh my god bro, nuk e di. A sot të arë kërkush, ha? Që ishbe bro kërkush, për një me sot të arë kërkush, ha? Që më kjo që shetë s'ka skajnit? O bro, pëse s'po ecish ma në drejt, pëse skajnit po ecish? Pëse mërësa në rrëth po ecish? Po ki ven kënina me is, që ta shë këthy, okej.
Takshimi që që kina se në Turinën 58 kila i posna 58 kila i ka fëmija mërë vlo. Oh my god. Shumë i hull kukshna bro. Ata është i bepra Qimima t'ja u kemi rrit. Këtë i kina bu. Po ta u lanë si pash si të them. Mir. Naif në bir. Okej. Dhe me thonë, Shqipe po shkojnë apo flajnë a njerë sa është bon not. Edhe ti të arin në fokarin këtë punë e vlasë. Oh my god. Op! O, apëshe. Apëshe Shqipe pse nuk bën. Apëshe Shqipe pse nuk bën. Me këshyrë në telefon kur të vëzitish. Nëjse unë po këshyrë i të ekron, një amon. Pa morë parasysh, qërë pëse zbën me këshur në telefon Shqipe. Një gabim i vogër, që ku në gjullesh? Në gjullesh në kanal, tu edhe su në zërë, mu as me bagerë su në zërë. Vesh pa, pëse mërë një me su në po mu i medal? O bro, mu su më thuj që më ka jetë për një me. Ja, besë, o as mërëjnë asu në po një tash. Që e be fa ju i t'i këshur ko... Ah, o su, që më su në po një as mërëjnë, a? A, nash ta du t'me shku me fjetë. Po ma qënë mollin Shqipe si kur unë e ka jerë që rri shumë vunë. Kumnejt Shqipe njerë dejnë gjasht sabaj, kumnejt qutë. E që atër baba u qupi gjumit, e po ma bënë më mirë më në gjesa ke flejnët. E unë e që atër në gjasht të shku me flejnët. I thash po po baba u quve ti. Oh my god bro. Kena fjetë Shqipe ta shkajme edhe pe bëjmë. Pjafusim një katonarski, pe bëjmë shuhën. Hop. Ja, ja. Se kerri Shqipe aty është kerri, nuk na i kerri, që ku është të... Me bo mos me mdoll kerri pi kanalet. Si se nali live streaming kryte i kje. Vesh mos me mdall pi këtu. Vesh pak, a ko më reset mja bo. Po shalojnë, si më të bajgore tash për një me mka jet. Vesh pak, për një me mka jet më kerri. O bro, pa shazutin si më të bajgore i Shqipe. Valla, ma mërë se smuj pa kerri me punu. O bro, pa shazutin si më të bajgore tash. Qka më mërë kjo sen kështu? Reset? Reset? A jo, reset këta bon, o jo këta, o... Oh my god, reset i kum bon këta... Këta sene qka i kum nrejqë, o zoti, o... Keshno, keshno, ajtaj se s'kini fa jo. Return të vishpaktua e kum pos me qëton. Për me bo shurën e kum pos me pë, pë... Pis... O pes... O pes, pis a jini ju shipe. Change mode, for put, run me këton, interact vish me qëton. Rotate right, rotate left. Okej. Vesh pak, më doke duhet me dal pi lojës edhe me inja petë se që kam keni bon ju kër kërës më ka bon. Mare fëp! Pashem! O, zotë kur njetë që më ka ndodhë, ej, madhe f... Qka sonë? O, në unën që s'kam që shepri video në tash për me nrejqë, po s'ka, live ke injo shok jenë tash, mo s'ka. Pasha zotë, sotë e i mërmut, qa o mërë kjo kështu më tjetë kërë, jo vëllë, pasha alojnë së më ka ndodhë, qysh mërë sëmë për i mrejnë a mërë nënë? Nale kjarën? Qka i kun bomër vetit? Qysh me ngri? Oh my god bro, oh my god bro. Pasha Allah, son të imrena o bur. Pasha Zotin, son të imrena o bur. Ka me bo mërë tash mërë, për ku shetës mërë në komë, me shko me blejë atje produkte mërë.
ka jetë, jo, t'ka jetë ty. Po, mire ki, m'ka jetë. M'ka jetë në tonë, valla. Si ku bishtë që ta të jetë, s'pëm shtirë me kesh. Ok. Nuk e di shqipe, po. Mjeti pështyma në fytë, valla, pi nervozës. Ok, tash kena me punu shumë shpejt. Mirë, atë e pra dhezi kompjuterat. Dhezi kompjuterat, ha, arëm ku ka konë qaj kjerë i bën nonën. Po dhe po, se unë i konë foje se në fjallim të videos po kishin me këta. Hi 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 ha, që a lotu kishin, oni, oni, ajtë se s'kini fa ju. Oh my god, bro. Kur njës jem një maj... Maj më poshtët një, që tu për kur dilësha jashme, ku po... Po si dilësha për jashme, tu për më këshur keme. Jem suk për shqipe si dilësha jashme, që shtu që dilësha jashme edhe insha që shtu o bur. Ikse valla dishysht bëjnë grusht. Ku vlo, tu boj, gore mu ka rros për një me. As buka s'po m'hoat, po po me zërë, sa për mës me lon. Pa bukë këtë djallin. O, më s'keshni! Më s'keshni se për një me, kom tash. Ka jetë kjeri. O, ka jetë kjeri, ben, nunën, ja, kojshë. Qka ko me bo, as ko na i mari mung me thirë, ben, në shtetë, me orë me mora. Mungësha me që të senën mi kap një me. Po, po, e kapisht të këtë senën, të isë. Aha, që ka që. Kja. Po, po. Po, po, dejtë më brejnë shtja tje. Që shumë këshirë, esë maj? Okej, bro. Që shpa shqie që i pekena me pojnu pa kjarë. Se që kjo epizodi pundit, që kjo epizodi fundit, ku ka epizodi ma katastrofë një teme që e kumë po, pasha Allah. Dhe me thonë shqipe të akshurimi qka kemi qito. E kemi shqipe një kësi, dy kësi, një asi. Dhe me thonë mujna një kompjuter me marua. Po menej mujt dy kompjutera mi maru vesh nga duen. Jo, mujt dy kompjutera mi maru. A mund është me më përmenja me lartë. O lartë. O lartë, i ko lartë se që shqem nervëz. Që shqem nervëz o lartë. Së pa mujt me... Akshyre edhe njerë për e të fungit. Pasha zotin, nuk e di e vlo që ke loja që kanë kjo glitch kështu. Vesh pak, mas muj me shti... Po për shka nuk po ngrejet për mas ben nonën ja pëshursha. Pse su ngrej ka për mas? Po qysh me i bre nonën, po qa ki qa s'po t'hi mrena be ta... Po shkoj kjerë i... Okej, vesh pak, tasha, mës po përna najsen me qëton, mës qa kope që po mejkët pi dorës. Tak shyri mës rasisht, po muj me jashtin qëton aty, edhe me ngrik. E, që mërë të kënyj, në mërë se po të gjuj edhe ty në bërlok, bësh me kjerën që aty... Vesh pak, a muj mërë me kry lojën pa kjerë. Shqipe, mos keni na ide mërë burë qysh me kry. Për një me m'kallëzën i tarësim të bajgore. A keni na ide qysh me th... Ngepek. Qka ngepek? Po me nesh me i ngepek edhe me i... Ka ullëset edhe me ka valonina. Tja, po me nesh se jetë fitë të filmi i vandomit këtua. Unë e sun jem të i pika dira, kjo pika bagajin fulka. Eve, cë mërë ti se pëta, se pëtin qëj... Pasha lojnë, kur njëtë, si jem... Po dhe ha, e ta e shka me bon? A, me deja i licë! Rejz? A, ta e shë jashtin, a... Ta e shok i jashtin për funi, edhe i quët, që... Ku mja vendos mërë? Vesh pak se unë e përqetoj kam këtë senë. Ku mja vendos mërë burë? Po qysh qohët kjo për pjetë mërë? Kjo asë nuk kam të që për pjetë mërë nënën jo.
E le pak, e le pak, qashtu. U le pak tatu e baby, let's go, motherfucker. O, pap, pap, mas, pashallah, mas, Valla, o jam të pa vdekjen me sy, qka jam më kështu, qka jam trollu më, qka... Qka jam të pa më kështu, se jam të dit ku jam më kështu, qon kja avo? Jo, vesh pak, se u paska si u kjera, vesh pak. Oh, okej. Shkon të ndodh mër të apshur, sha... Fu familjen ta kisha dit për no, në gjë është e me jup, minutat e streamit është e me jup. Ta pëshur shakjarën. Minutat e streamit është e me jup, o vlo. Se su ne prej video në tash. Pëshur shamun ta. Fu familjen qa ku ke konik, me mësta. Kuku bre zoti mal, po qysh. O, nale bile, nale, mas ban zonë, sa është, tom, nare, po ku me vendos, mër, ku me vendos, mër, që son shto vendos, kër ku mër, që tu, po son shto vendos, as që tu, son shto vendos, Vendosja pusht, po o te Emiliano son jem tja vendos ngoj, që ngoj jem tja shtin. Pa jete po që për fun jem tja shtin, o v... Për fun jem tja shtin bet i djall, be për son bet e... Son ti bon kur shkon, kur se di be vlo, shka muti mu qure, po mir kebe në onën be... Miru qu për pjet, vëshpak, ishalla, vëshpak. Ishalla nuk u ka bo loja safe, që këtë më qetë piqa ty. Not. U, familjen që jem të ejka vlo sa mire pota, be vlo, sëm të mujt as me kry lojen si ka ije. A mun është me ma përmen nëmin. Kur... Qëmër shlajf jep ka? Pa shalojn shlajf o të dhon, a i një to e një? Qëmër shlajf o të dhon? Pa shazut shlajf o të dhon? Mëre këto shejtoni ku ka ti grajt këti mut? Shile. Ajde se kam një ide. Po shafa majlën, qas mu ka kujtu ma i rët mërë që muj me këtë senën. Ec. Ma mirë vetin me mytë, pasha Allahin. Ma mirë vetin bile pështesh. Bro, got jam. O, ku mi edhe unë në ta.
Godite me kompjuter se të ngrinjet vet makina. Me godit me kompjuter? Me godit me kompjuter? Por kalica në nono sta. Qysh be me godit me kompjuter? Po nuk mui me gjujt kompjuter. Ha? Jas. Ho vlo, qonsh më burë që sun mui me këthy save në burë. Pashall, nese, ej. Vesh pak të pushoj, vesh pak të pushoj për që ti sani se. Okej, okay, që kena post me bli. Një që si case. Dy monitora. Ska ven, qysh be ska ven? Edhe një kësi, edhe një monitor. O, oh, unë e kom di që kom e ndo, dhe shkaj keqe se pise ja kom një streamit jem kon të zgërdhin. He, u be familjen, qa mi bon, u be nonën, ja pëshur shan në vesh. Shka ka mërë burë kjo kjeri muti që s'po ka, po tas nuk po... Po da... Na bro, bro, kjo është, nuk e di. Qka mui me bo mërë këtu mod di shka mërë borë, vesh pak, mës mui, a mërë, ha bre, qysh mui me bërë reset kjarën mërë, mes, shkote mekaniku edhe baje reset, po është zote që kjo djali e ka me drejt, që kjo djali e ka me drejt, vesh me pos, me qështremt, ti djali t'kallëze qifin ty. Ta shka e shau, në vishë ta shka... Kompetirat nalni me që e buna. U, ma shpet kallit i bëj dhe pare. Kallit i bëj dhe pare, ma shpet se na u kajt nuna me... Kallit dhe dritat. Ndukët du të me shku të mekaniku dhe aje bën e reset. Ndukët që kjo djali e ka mirë. Vesh me bo mos me pos mirë ti djali. Ma mirë thuj... O ta u lansë të kum njoft kur. Vesh pak mekaniku ndukët... Ajt bi rajt. Ajt bi rajt, hec tash. Ajt, magar, hec. Hec, magar, hec. Që shtu shqipën kule ma ishët kanë ejtës magar, të njerës ti kanë rej me asi... Me shtok i kanë njero bëllë dhe hec, magar, hec. Ajt, hec në kom. Ski të rënë ki bëllë, hec. Hec, magar, hec, të e pas kerrin. Puff, magarin, hec, mos shqyri që. E ke do shqyton, hec. Hec, groj bëllë, thës, hec. E ke do shëton që kjo tërë, qështë luti që t'vjen që. Ajt ma gore, ajt, ec. Edhe pak ma kënej u kun. Dhe shme po mus mu bërë reset as të mekaniku, vaj halli për mu pasha alloj. Jo, këtu kun posta, vesh pak mërës. Une jem qëtu. Mekaniku është kejt. Vesh pak. Mëre, mekanik mduke s'ka pos kur mërë të ke luja që një të full, mekanik s'ka pos kur, për ka pos mduke të... Ka pos kësi email, që i kanë që zarfat. Që, qëtu. Në që se qëtu s'ka në esen për me bërë reset, une nuk e di vlo që ka me bërë me këtë luja. Nisja prej fillimit, po mëre, mja nisë pi fillimit. 10 orë duhet dhe sa i kumbo që ta senet, 10 orë duhet me prit. Nuk besej që e bëhet reset, pasha allojnë. Shprejsa t'i kam 0%. Shprejsa t'e mija janë 0%.
Bro, I'm dead. Po çka bën nonën, çka ndodhi, që kja bën mirë kesh bën nonën. Pasha Allah, si jam të dit për çka më që kem ka ndodh. Vendosin një tavolin. Ha! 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 Ta shojmë, ta ngajmë fjallën e që ti djallit, e që ti maqokit. Maqok i vogil. Vendosin një tavolin. Okej, okay, baby. Mire ko kjo djalli, se kur ta vendosin një tavolin, kja riksen hava, se kur masas ku tja prekish bëllën që shkësen. Aha, okej, okay, dhe provojmë. Nuk bon se kam lujt edhe une, po mos rajbe se ku e ke lujt i para meje. As pes dit s'ko që e kum nisë që t'lujen, ka e pës ke lujt i sa shpejt, as nuk e ke njëf më spari. What the fuck are you lying, bro? Don't fucking lie. O ti, që shem bo nervoz dhe atë pshurri. Oh my god, bro. Shumë nervoz jam bo. A jep. Frynë se fluturam, po po. A dhe të të frynë ty një vesh. Mos po ta e ki të keqt. Vesh pak. Vesh pak, okej, okay. Vesh pak, që ka mu i mi vendos që kësen havo. Vesh pak, një tavolin. Qiton. Ajde, inshallah mërë zët. Inshallah mërë zët ja bojmë qorën. Se pasha zëtën me kjarë nuk bën kurse si. Mirë për shqipun e pjothëm, që se nuk bën me kjarë e pëshorin ta. Pa valla, e pëshorin ta bërë e bajnë që shë e kumë bon. O no, shkaj në kom, shkaj atë e naltë, ja pëshorin. Në kom shkaj, pej, s'kam nerva o bërë, që... Haha, në unën që am kje bunt, ju që kështë, a rëm kjarë i shë e kumë. Po, po. Pu familjën ta! Po për shka benone nuk po qohesh për pjetë, po qohu mërë bach, qohu mërë për pjetë se... Po pëse s'po qohesh mërë burë mërë, po që kush është të... Kush është të... Po mirë ke benone, mirë be kebe me që tonë kur kesh tasi, tash as nuk është të hecë kërë bërë. Kë kjarri tash as nuk është të hecë. Kë kjarri tash as... Aaaaaaah! E sa... Ajde... Ajde me mës po më dëzote. Ajde be mos po më dë zoti. Ajde be mos po më dë zoti, be mos peqison be. Ajde, ajde. Let's go baby. Oh, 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 oh. Ihawa, wala hala. Katal, mos bën panik, mos e po mi shapet në grup. Katal, mos u gut, mos u gut. Këtë e kënojnë, qashtu që të kek, edhe pak, edhe pak, edhe pak, edhe pak. O, mos, mos këtë e përshë, e të
Pasha lojn, alo dhe i tash, naj loj s'm ka ndoll me mu bon glitch carry mos me mujt me ik. Pa, qfar do qëf naj sen që e kum poste naj loj. Vëshkaj t'pi dishka, vëshkaj t'pi dishka se po mshen edhe trupi, se edhe pak jem kështu, edhe pak pa uj, vetëm kur të mshini për toke, baba u! Vej tavolin në mes. O, problem bëshipe me tavolin bëshipe, problem është tavolin se s'pe ma tavolin, s'pe qet jasht. Duhet me deja i lic mi bon ai sen. Kape kët shtjen goj kët vendi mashini, shtjen goj o vla, shtjen kët goj me gjitha qa ka. Bile, edhe kalamozin haja. Mundesh me ma përmen emrin. Hai, Dioni! A e të mpoj se nuk jem kurqyshe, Dion? Ha? Dioni? O ma qok! O ma qok? Qa maruk? O, se mdukët po mujshna me qitë kjarën jash. Got jena, shipe. Got jena, shipe, me qitë kjarën jash. Besoj që jena mirë. Got jena me qitë kjarën jash. E kena qit në matë modhën, e kena qit kështu që ta është e vogël shqipe, ta është e vogël mujna me qit. A i djalli tha vendesja tavolinën. Pës... Po nuk bën be shqipe se... As nuk po... Me bo me muro të lutë i djalli të kalzej. Mu Kadal, mos u gut, qysh se po bish ket te push. Ete ti vesh pak makne. Ik piqi do ti tash. Ik mos i penga. Ik mos i penga. Ek ton. Është pak, e kam një ide, e kam një ide. Nale se në shordhove mo. E kam një ide shipe. Tash, e marrë këto. Edhe e shtym pi për masit. I shalla mërë Allah për funksionan. Oh, bërë no, për qybe qëfar grub ku ka konë bërë. Qybe qëfar veni, janë të e po maspori qëfar veni e shipe onsht. Shikane qëfar veni është maspori. Këtu o vlo, edhe bagiri me ro, i katë nënët, bagiri bjerësën këthejet mëth, mo, kurqysh, mo, edhe bagiri me ro, që du... Qfar ven o vlo, po kum qaj zot i marë burë, po kesh të këshirë komentët ka unë amojt, o burë edhe i rosh. E cë! Vëtë lëpok, mos, edhe pok, që e përbjet. E lëpok, e lëpok. Ok, shipet e mija, bol, bom, po menej, bol, ke aja qka bom. Ta shipe një urime, ka pak me pshur, oh my god. Amo, këshur në shipe qkon ta ullonti, nuk dërzohet, ta përshë shipet e mija.
Besaj se që kjo live stream ko mu kon shumë i nxejt. Po mene video e nxejt e kësaj se ko me dit vetin se qa ku më hek. Kështu që shipe, une tash duhet me lon që të senën. Duhet me lon që tu. Edhe dejajlicen duhet me lon shipe që tu. Për mi kalzu shoferave tjerë mës jo afrëni se po unë ngullet që tu. Së ndilni mo piktu. Që bilev shipe pini maj aty në pja u lon o që ton për mës me mujta ta me ro. Që thani tani ta u lon ti keq. Që krejt shoferat kini kujdes edhe mos rrini në telefon kur të vëzitni se unë e pështova. Që më kusë dhejës tash. Benzin, a s'ka naft, a më dëk si duhet bateri të rej mi blej, se ka atje bateri. Po thëni, benzin s'ka a? O, së më po folic, o vlo. Këshur më që shëmë të ejtë, si kur magar, o vlo, në rrugë. Këshur, hajt, magar, hajt, hajt, bi, hajt. Këtë del, një del, këtë në kojë nonë, këtë më shkel, bilin e shleper, ma mirë. Bile më qënë në spital, bilin në spital, më qenë me kërë, e ju në komë. Ka kemër, ka kemër petroli mërë nonën. Mirë, mirë jam të ejtë. Vish pak, po, mirë jam të ejtë. O, thash më se këm nga tru. Ekiparët për dorës e për ta shëhë, për t'i shëna i kush rrugës. Menzi spresin me t'kësyn qaf. Kur do ma erosh? Kur do t'a roj? Kur do ma erosh? Më ka thonë, a ma rrun. What? Bro, what the fuck you talking like that? I got po përse edhi që a thaje. Vetëm sa kon fillu. What the hell are you talking about? Qka pat më kjoj? A më dëk që me kë... A më dëk a këtu rëzum që ki qitë... Këtu rëzum do këtë që ki... Të nishe... Sa? Mësëm pitë mërsesën ka jetë kërë e mërë nënën... Që 45 minuta live stream... Në zërë jam me këtë kërë... 100 liter... Në zërë jam me këtë kërë... Ajt, be right tash, e hec... Ajt, vesh vazhdo të push, qa është... Vash, vash dhe. A, ti shakon shipe kështu, tu e bo video, ne kisha prej video. Na mo kështu, ej, shikim të kënqëm. I don't... It's not on my... It's not on my watch. S'kam qa me bo. Një me... Sa pare i ki, i kam... 176. 176. I ga gjenë lufta. Anglia, gunder... Banglis. Jën shtyri, cila të haj. Bukën e para, Banglia i ka thënë, Canglis, Canglia e ka thirë Tinglin, pasta ja ka bo, wuuu, Shingjë, Qungi, Sting dhe Qing mo dik, ok, Moshe. Moshe?
Shka muti s'po kallëzosh ti. Shka muti s'po kallëzosh. Ur buzëvic. Shka s'po kallëzosh ti. Pse po mshtin shqiptat buzën që ke bon? Koft fal që e t'u pënu për i dore se t'kisha kallëzu mërmut. Po ku ketë ju komentet ma irët? Kaj komment mër vlo. Te nishi, po te nishi. A te nishi? Aha. Pason që kjo nishi, ja. Po dhe unë e mora si. Po s'po mushet nishi. Po du ka pet me ja pagu. Kshyre bënë unë në qfar biznisi që shma ka rros dujer me ja pagu. E ke mush të nishi. Po e ku mush të nishi shipe, po nuk ka, nuk po s'ka jetë mrena. Se e po s'ka pi dhilpna. Se dhejt nga Shqipe janë shumë e kanë marak. Vetëm këshyrëne. Fox drinking benzin. Që? E kanë marak benzinin me pi. Ok. Shore benzinin t'ja u pëshore. Benzin qa pas këtë mo. Me ta dhonë ngoj t'i këto e pifsh. Qka u zgat me vlo që 50 minuta kjo live stream as një sen se ku mbon ku u ka. Beshe qka dhe me thonë live stream jo vlo sa ku t'merë. Për pos këti farë video dhe. Ta u lënd jepi. Po po, ta u lënd magari jepi. Ajte uste uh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 
Let's go, mate. Eh, ti shtu shipe kur nuk ki e. Ti shtu kur nuk ki men ki byll. Nuk kanë fjalë ofenduese, po është e vërtet. Kur ski men ki byll. Domethën kur nuk je i mençet punon me kom dhe byll, tha. Për shembull, ti kisha pas men, kerrin mas pari nuk e kisha qit çaty, e kisha mush benzin me kerr atje. Po, s'kom pas men çet tash duhet mi grab byll. Sa apo kuptoni konceptin e kësaj, se na s'ta thënë që janë këta fjalë tavlan. Ka, tënë kjo rrug, ej, pasha lojnë. Tënë kjo rrug, vlo, kur maratonë, ma t'gohë, se që kjo maratonë, s'kun po njetë. Kur maratonë, ma t'asi, se që kjo s'kun po, ha? Kuku, para me në shqipe me thonë, nuk e kemush. Ha, pasha lojnë, unë install lojës. Ta lëndë. E s'ta ulanë se të pësuhësh. Unë e qëtë 2 vjetë në dietë jam, si jam të të pësuhë kjo. Jo, ti vinsh me mu. Ti vjen me mu. Për çdo rast. E, ta shqipe. E bojna për raj. Ka dalë se më bjerë aty. Ka dalë se grupa ma e modhe kuka. Ka dalë.
A ka një lupët, ha? Ujst, që pëtje? Ujst, ujst, ujst. A, jo mërë njerës, a, që mërë kja bëgla të lupë? A, vlo, sa u paska, si. Unë kështë lupë, ka një mërë vlo këtu. A, që mërë, që e në këta bëgla më kuku. Mushe me shurë. Kanë me mushe. Lokale na. Valla. Si më skom, që ka me pit, dhëtë me mushe një lemenke. Apo një i ganagje. Kanoqe me gaqe. A keni parë ndo njëherë kanaqe me gaqe, ju dësh gjibëriz. Kanaqe me gaqe. Okej, okay, është pak. Dhe më thonë shqipe tash bol, kena pos pun me kjerë. Ta shqipët e minja pa janismi. Një me punës, i kam 1500 euro, tash e sa pare i kena bo, dhe më dhe 1500. O, oh, okej, okay, 1000 euro, o, oh, alo mërë pas, ka? 2500? Oh my god, bro! O, oh, që mërë 2000 euro? 2000 euro, të luj qoke me kerë, po mene kerë i ka lujt me mu, asi qoke demi, dhe vla që i ka që ka që demi. Ruke dys, ta mënë mja mërë kështë dhe me këshurë si dylbije. That's dark as hell, bro. Okay. Shipe, tash na po e marrim, po e montojm kompjuterin. Edhe po ja nisme me bër para. Do të thon shipe, mas po na vjen një tavolinë për me mujt me e qit aty për me punu. Pastaj shipe na duhet një tavolinë për ato 780 euro. Pe blen një herë një qesi se shumë e shtrenjtë kjo fare. Ajo. Jo, jo, pja ble, shipe, pja ble, vish pak. Jo, jo, kja duhet, po se po. Vish pak, jo më kja, aha, këto e pagujta, jo, jo, vish pak. Aha, qëto e eki, këto e eki. Qëta dyja të marë, cëk, cëk. O, bro, po une po më isha me bo shorën edhe qëtu. Vish pak. Pasha lajnë, mosu më thëni që une kisha mujt me bo shorën edhe në qëtë vetëse, ne une këm shku gjithë mu në shpi. Okej, okay, tash këna me kuptu. Në që se na qëtë shipe happinessin. Okej, okay, se s'posna shorra, shto kështu. Ja pak, posna. Unë është kumë shkoj isha në shpi, to e pos vecin, te kjo koj shia. Kjo koj shia po pin birra, unë e peqes. Hehehe, ti këshira. A që që shmë këshira petash. Ajde ti pagujnë ati. Edhe, shalla stanë zënë frimën birra. Ish pak se që kje muzika po ma qenë vojbin e Gokus. Vojbin e Gokut po ma qenë shkje. Nga nga nga. Dhe me thonë një që tu. Ose vish fali se më son shumë. Fali. I'm sorry. Vetëm pak. Dhe me thonë tjetra shqipe ku ka mu mundu në shqitu. Që shqy ku më thonë vetëm ka una tjetra. Ajo. Qishtu? Oh! Vishpak, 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 vishpak. Qitu komu kon një problem. Qitu komu kon një problem se në to e vrejt. Qitu komu kon një problem. Okej. Okay. Qitu komu kon një problem. Oh, bre, no. Vishpak, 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 se problemi është se qitu ka mujt kja dhe pak mejtës. Atin shka, hajde njerë pëllojna qitu. Pas taj merna. Vishpak, njerë pjanis mi pin qyshe. Për me mujt. Për me na dole ati nalt. Blej edhe një dirë. Yes, për ty the panda, duaj e blejmë një dirë. Së shpejti. Vetëm, i priti pak i gajretit të qese që tonë, sepse dira nuk konë do një arush. Arusha murë me në orë të. Edhe me në ngrënë. Okej. Okay. Ajde tash. A, man fun. Man fun. Tull, tull, tull. Ma në fund mo se na ka. Na ka myt kerri bën nunë që na ka bun. Take off. Qa ty 7
ashtra si... Ku është Arnold Schwarzenegger, mërë? U është Schwarzenegger? Arnold Schwarzenegger... Qera ben nona, në në po thëm shejtoni është të lujt me ashtra si Gear of Law, sun pe gjem plusin minusin. Po qko është ben nona në punë ashtra si Gear of Law, nona nja kaqa që shta dhe ashtra si Gear of Law janë të ubë në kal temin. Jo, ajgore bona shipe, ire në kalum ka nup jash lokalit, sun ku mujt mi gjit. Se jo tash e shipe, se tash e posh, po thash, kesh tu e ri kriju e, dhe me thon, momentin që shka ndodh që atër. Mirë. Dhe me thon, kjo shipe është kjo, a ka drejt po. Dhe me thon, mas pari motherboard jo është këtu kryesur, po menej për me janis. A jenë kretë kompjuterat dhest po, e marrë mi këto. O, vish pak. Vish pak. O bro, qka është mëre, paketa thot? Ok, që kja koka e musht. E për shka që ajo e thot mërë? Une e moj mërë me në atër, kër e ku masi e në konë full mërë kreti kom blet tazër. Tazër mërë i kom blet qëtu e në konë freshket. Une po thëmë o vlo shejtoni, po in këtu o vlo pëpëllun, qysh po do më spëllun mërë nënën. Jak se slunaj. Ha, më puna këty në më thot, ha ha, i me det, aj vlo zut, jaj rëbën. Zut, jaj rëbëft. Dhe me thonë, na duhet tash vesh 2 mujna me jasi, ja bëjna pek. E marrë me. E shtina këtu. Qa shto. E marrë me procesorin, që është i9, ma i furti. E ik me i piktu, marrë mi procesorin edhe vendos me të klik. Paketa që aty njerë. Pas taj shipe nga duhet. Ok, këta senet e tjera mujna me njerë me i qit. Dhe me thonë feni. Që klik. Very nice. Pas taj kena këto. Very nice. Pas taj edhe niksi. A pjo do këtë edhe juve shumë terbe shipe këtu mrenat e unë edhe pse dy drita. Dy drita pikam. Ok, vish pak, dhe me thonë, këta e kom qitë, këta e kom qitë, qëta. E, dhe kjo besej, jo, jo, sash, sash, nuk besen, ja, ja, zbesej, shipe, nuk besej. Kështë të thonë është në regull, ki. Ja, pasha fa majla nuk është, që tash, tash është. Ok, e vendos mi direkt që tu edhe mujna me njerë, shipe, me i vendusenet e tjera, për me mujt dikush më ullë. E marrë mi monitorin, si kur une që e kam. Vesh unë e kam... Pa. Pa, shqipe se në keni thonë mas i përmen shumë setupin tënë. I'm sorry, pels. Qeton. Qeton. O, Romi! Pse s'po më kalzoni, shqipët e mija? Pse nuk po kalzoni, apo i keni ment të kjarri? Romin e kena haruar. Sepse param... Do përdi në shishen që se e hapish Google Chrome-in. Në që se e hap Google Chrome dhe pas taj don të punosh, kompjuteri do ngec. Google Chrome-i do blokohet si kur qysh mu ka bloku kjarë i parës. Kështë që pa RAM si kur pa kom. I kja arru fenët. Mun është 4 Roma me i vendos të kjo motherboardi, e di shipe, se dhune mui 4, për këtu nuk po bënë. Sepse nuk bënë, se që mune am mujna me e potash, që? Qëtu është një RAM, qëtu është një RAM, apishe, një qëtu, nuk mui të këta tjerit. E di që është për 4, po luja e ka bo vetëm për 2. Se ti shkon me 4, e kishna fika ton shqitsin atje, ja kishna ble kjetë Romat, për që ton. Edhe besej që kjo në tash në regull. Edhe kjo besej që është tash për në punim. Për në punim shqipet e mija është kjo tash. Ta më thonë, opa, mirë. Ka rikës kom bleja, oke, vish pak. Ta marojnë e shqipe këtë kompjuterin tjetër shpejt. Qështu, e i kom këto, merë e shqitu, cak. O, vish pak se tonë, këto mujna me shtin në punim, me njerë. Ndo gjuset, mausin. Ndo gjuset, mausin, edhe tas tjera, s'ka tas tjera. Ta stirë s'ka, a? S'ka.
Ja qes me këton lyçtikin edhe këton. Do me thonë një tas tjerë 200 bë pa 3 kg së gjuk. Okej. Okay. Fenet e kuqe. A për që tonë pas ke thonë fenti, ha? Unë e tu menu fenti të shka, a janë në vend të për dhe që është fenet. Okej. Okay. Dhe me thonë fent kuqe, dhe me thonë okej. Okay. Dhe me thonë, vishpak. Dy tas tjera, ndukët nja si është. Do e shojmë që se është mirë, që se është, Ta blejna pas taj që tonë kur të bëjna pare. A kena mo tjetër shka me bli? Au, ka rik një me. Ka rik, shipe. Ka rik. A, pet pianist një me kisha. Okej. Okay. Të më thonë. Një qitu. Shë qitu. Fale për shipe vesh. Vetëm ta hopi dritarën. Se këtu në live stream shipe s'ka premje, s'ka kur gjonë, kështu që e hopa pak dritarën. Okej, okay. Do më thonë, këta i kena mirë, këto mujna me call. Edhe mujna direkt me instalu, install. Do këtë kja pak si shumë është do në shërdu. Qështu, Steam-i. Login, qëto, shop, library, janë ismi pi pushtet, sepse pushtet ka gigabajt ma shumë, kështu që përdresa në naltin atë u morë, aty pushtet kryna ja. Blije buksin. Vetëm pak shqipe se ajo është i shtrejnët edhe njerë, po kom qef pastaj, vesh ti bajt do pare shqipe. Tja rrismi me njerë shqipe shmimi në këti, të më thonë, vesh pak. Cili është mërë? O vlo. Cili kompjuter është mërë? Pse mërë ju ka rritë qmimi pa ja rritë une? O vlo, qmimi ju ka rritë që ti kompjuterit pa ja rritë une? Oke, okay, nuk e di shqipe po nuk e di që kjoj kompjuterit vishpak. 1, 2, 3, 4 5, 6, 7, 8, 9. Ta shajen edhe këtu 9. 1, 2, 3 4, 5, 6, 7, 8. Ku? Për shka... Ai gara po bëjnë shipe, ai gara po bëjnë se vesh thash t'ju ngutë si pak. Thash t'ju ngutë si pak shipe. Se jo për diçka, thash t'ju ngutë si pak se ka rik duhet me ble. Qa shipe, qyshu thash që duhet ka rik me ble pare, s'po s'm keni ni. Kush nuk besen një tak thënë... Një tak thënë... Replay. Okej. Tja rrismi 20. O, krejt kom ja rrit. Krejt rrit ja qmimet. Ec, se kri zobon, mës ma. Kri zobon, qashto, ketë ku që kene me pas. Si të dani me orë, si mës dani. Shka një lunin kom në shpi me telefona. Okej, okay, të me thonë shqipe ta maroj në këtë tjetërin. Vesh pak sa pare i ka bon kjo kingi. 1300. 1900, të me thonë 600 euro. Këtua kanë ble në isen këta qend? Empty. Bro, pëse mërës janë të ble? O vlos, që... Okej, okay, nuk pjarriti mo qmimët qipe. Era funë qipe që pjarriti qmimët. A din shka? Ma mirë qipe nuk pjarriti edhe kompjuterave shumë qmimin se pasha zotin do këtë përqaton si janë të orë njerëzit. Pjallon qipe 21, jo. Pjallon qipe 20. 20 pjallon. Pasha zotin se problem shqipe një toj po nuk jenë torë njerëzit shumë. Se këta njerëzit shqipe vërprejnë si kur një të reale. Për shemol, e, a ke po që ti të taullon të abaza ish shumë lirë me lujtë në kompjuter. Dhe me thone, e, po, qa që lirë ish për me lujtë, po knoqe, po asia dhe lirë. A para me në me thonë dikush, gjikë më shkë ataj kloshari se atin sa shtrajnë të kish. A përshem, që kjo shqipe është ma dhe në biznis është. Ta shkoten ata prënort, e, taullon, mos në kalzo taktikën, mos e përna... Ej, mirë. Ta me thonë kjo që tu. Mirë. Ta me thonë shqipe tashna duhet me maru këtë tjetërin. Ajde ti motherboard të botë si këtu. Që tu, qashtu.
O shipe apio, vjen edhe juve ba... O, sa m'ka tut. O, pa shalojn, sa m'ka tut, nunën. Ok. Dhe me thonë këtojnë, vesh pak, a ka be mundësi... Jo, merë qashtu. Do shta me thonë shipe... Me këthy... Ka una tjetër këton, po... Për më duk ma barë, se shumë tërë për duket. Këton e vendosë mi këtu nalt. Ashtu. Hard disk nuk pas, ka unë i mazesko hard disk ja vendosë mi qita. No, nuk zi problemo. A, vetëm një, a? Dy. Merë këton. Qa ashtu. Pastaj... këto është, kjo është, dhe me thonë Intel-i. Intel-i që ku e kena bici rukin. Ajde Intel. Qa ashtu, Romi. Roma vetëm edhe dy nga ka njetë. Kush pa tha që ka dytë ka njetë? Ajde, kush tha pri juve? Kush, ajde ta shën një komend që ka tha ta Holland vesh dytë ka njetë? Njën ka jetë, se njënin më ka morë dreqi. Ja, gabim jeni, kush ka thonë. Vetëm njën shqipe është. Një është. Une ju këmë thonë që hupin senet këtë të une. Hupin senet të vlo, se kush pi merë. Mosko, vishpak. Mosko mërë vlo hajduta këtu. Për shemo që ta njerëzit mos jenë hajduta. Ko mund si mundet me ndodhë nëjë senet shqipe që une alos me kuptej këtë lujen. Kush mundet tjetër me marë? Ajni tu e po, dy të ka njetë. Për farë dy mërë. Që shtenë me qëllim komentet. Ove, ua. Ua, kom ju rej, po sun muj se shumë jini. Këtë mi veta me qëti ndurë, ej. Më shpak. Oke, të me thonë tash që to. E vendosun që tu. Të me thonë kësi tjetër s'kena fene. A bën edhe pa fene në Intel-it, po nëzhejët Intel-i, po nitë nëzhejët qipe, ma mirë, është mund nëzhejë punën ma shpejt. Dhe me thonë, kur gjonë s'kena mi vendosë mua, kjo nalë të është hard drive s'ko, Intel-a, okej, oh, hard diskin, se që ku e posna pos, a, vetëm kësi s'posna graphic card, kajnë e graphic card, okej, i marrë mi krejtë që të senet, edhe shkajmë t'i gjujmë në veturina, edhe pas taj shkajmë t'ja fusëm gjumë shqipës e maruëm. A, shipe nuk lodhë na mo. O, ka pak i ventilë të qelë kuka. Ja, shipe nuk lodhë na mo. Ja, bom keni bom. Pallë këm hej. Karen pëllon 10 shqipe se duhet me punu të notën, për ju që nuk e dini është ma healthy. Uë gjell, pashme rëpë komet ka për fyti. Je ju dubiri, baj birë për kidve. Oh my god. O! Flynn Gaming, nuk mund është këto me fjetë. Mu konë që mujë qëtu me fjetë, unë e moti kisha fjetë, së në mujë e shqipe. Nuk mujë o e shqipe këto me fjetë. Op! A, qonë puna mërë që një që njerëm të kopë shto. Nuk konë është e shqipe puna që mujë me fjetë, se moti kisha fjetë. Flynn mërë, flejta mërë. Blej produkte se s'ki. Pa aspeshoj sa produkte e ndë bleja. Që shë të thë veni, sa pi hopi pi mbjulli syt. Po shkajnë sajnët këtë. Po qëfar dhe mëre, ta dhe një pikur jenë që ta top gjoja që të. Ma shumë unë e jem dhe pis. Ej, me në një mërnime, vetëm me ndëne. Ma shumë unë e jem të upi prënori se sa këta. Ej. Vetëm, pa, qas një njërë që kje shqipon është fjolla që ka që rjedh prej gjuhës e Wuxing Cha që i bjen vesh të shqiptari një shovlo, ma shumë unë e në tangër të pisi këta. This is totally accurate
Vodal Simulator. Mos ha shumë. Qysh më mos ha shumë këtë goti të fiktat i rok, të goti... goti sa se më të rëzu për tuk, e që alo bilo është i etur. O është i etur qeni. Ok, dhe me thonë që i për këtu nga ka jetë vetëm grafikarta, po ne jem trullu krejt. Edhe... U ka ba update petroli. Po valla. Bash mirë është. Mos me mi marr parat nga dy herë që shmi ka marr parat. Grafikarta 800 euro. Dhe me thonë vesh një grafikarta. Monitor akom. Ti pres komentë që ka po thonë. Se këta e din. Akom monitor. Bile sa jem që tu t'blej. A kam monitor. Ta shot që apo thojnë ma shpejt. Jo. Po. Jo, po. Po, jo, po, jo. Oh, disa po thojnë jo, kështu që pe ble, edhe në koft atje nasht. E mojna, qysh me thonë. E mojna plus. Sa është ku një farë problemi. Me mojt plus. Okej. Okay. Po. Nash, bësh i pa edhe në të pas, mi s'ka lidhje, edhe në të pas, mi nash. Kryesore, na e rujna për tjetrin. Po pse po rreni bese s'ka. Kje kukuka. Ma në be nash në tjetrin e rujna, ajt. Ajt, o vlo, se s'ka lidhje. Ajt, se s'ka lidhje. Ajt, u bon pare ti mërë. O kalla vesh, qëfar buz. 500, 700, 1000. Ani, bërë e qëtë vesh, i përka dhe ka dalë, ta shumë skill pointsat në kanë ardhë. 5 skill pointsa, okja, okay, mm-hmm. Një mazin në kanë ardhë, 5 skill pointsa. Pja rriti vetit që i pe qëton, qëton, edhe qëton, pastaj qëton. Në kanë njët që i pe, në kanë njët vetëm edhe 3 skill pointsa mi morë. Kur ti morë mi që i pe 3 skill pointsa, i hopë mi qëto 3-at. E pastaj në fund e hopëm që këta njerëzit në lojnë 20% bakshish. Dhe me thonë ma shumë nalojnë pare. A, okej, okay, ram spo... Ajo, ram ko. Ajt se bollë është njo. Kresore pa tonë nuk ko. Hekja atë frizin tjetër që e ki pa produkte. Po pse ben onë nuk po mbën me shit që kjo po mvjen mu interesën. Pse s'po mbën me shit o vlo. Pse s'po mbën me shit vending machine-in mërë. Po pse o burr s'po bën me shit, po una di sa e kom blej këto, 700-800 euro, jo, 1500 euro më ka kushtu farë. Ka, t'kish bo me shit. Ama nuk janë të blej mërë njerëzit, ti që janë të blej, a ka mërë mundësi në kush prej juve me m'kallëzut që kanë problemi që asë janë të blej njerëzit. Këshyre i shqipe, empty është, empty. Dishka nuk është në regull. Dishka nuk është në regull. Unë e shipe duhet, kur ti ble produktet e reja, duhet të që kjo frizi me vendos ushqime. Edhe aton komi ble shipe vetëm 2 korpa. Edhe pi qata korpës, sa të zen zen. Nuk komi shtin të me thonë shumë si që shkum shtin ma irët. Vesh ta pastraj vendin pak se u bon katastrofe zotit. A, pa, vesh pak, sa skill points, okej, okay, ta me thonë tash, na rritët. Këtë ka jo makineria, të ka jo dhoma tjetër, vetëm a... Hiqe që ata tjetërën. Heke atë frizin që s'ka produkte, heke. Po këto nuk po du me ekse që tu po du me lonë për me mush pastaj. S'kam ku me quë. Edhe një karrej kon shtë mudosh për mjallë shukon vesh pak. Pse son të inë që të kërkush? O borë, shumë be pak janë të orë njerës, be non lokal, be vinshin ma shumë be ma irët, be qanë u bon të ashtë. Qa, këshyre në ku po do me blej që kjo? Këshyre në ku po do me blej shqipet? Që tu po do me blej produkte? Ajne to e po esenësën. Për që to unës unë jam të fitu e si që tu jenë të orët, krejt.
Valla shipe mirë e kini ju komentët. Osh mirë në krejt. Osh mirë krejt mjek që ta vending mashinat me lonë veç njo. Edhe ata vin vetëm të njoni vin. E jo kështu era aty era aty. Nuk po din ku me shku. Ok, që ta pjekom, monitorin, dhe me thonë, ta shumë të qaj, qka kina ta shme qitë, qa ti. Për me dhejz me njerë, do këtë monitor, jo e monitor janështë, monitor janështë. Këtu po mungën vetëm karrika mausi në dëgjuset. Dëgjuset edhe kjo qeku janë. Vesh një karrik, edhe pare për karrik kam. Kështu që qështu. Që kjo ta u lanë që s'ka produkte mbushe me produkte. Yes, që ato janë të këshyrë. Këshyrë në Shqipe sa kushtëm? 1470 euro kushtëm. Edhe plus qka për nga bënë. Êshtë pak, a mujna vetëm pak. Mos rasisht kur ta blej Shqipe që tavolinën e recepcionit. A din këtë djali që i pe që porrejnë aty mës, rasisht fitaj ma shumë pare. Nuk e di që i pe po një mene po më thot bleje ta u lantë. Nuk e di, zbesej se që kjo mje pare ma shumë, po nasht, ej, gjitha sen dohet me provu njëtë. Gjitha sen dohet me provu njëtë. Sko ka shumë e shtrajnë thjeq kjo. Jo, po, nëse do e shikojmë. Vetëm t'ja marë porët njerë këti, vesh pak, shkëta vendosi këtë karrikën këtu. Juhu! Oke, këtë është mirë, ta dhejze. Edhe t'ja instaloj lojat ma shpejt me Steam. Da-da-da-da-da, da-da-da-da, Okej, dhe me thonë vështë ja rrisëm qimimët direkt. Edhe pak qështëm. Edhe pak qështëm se... Qështëm që? Qështëm. Okej, qështëm. Pëse që është perfekt. Ej, a ka mësi dhe me thonë 400, 600, 700, oke, mirë. Qumër tas tjera? Qumër tas tjera? Oke. Ej, ti djallë, a je gati? Oke, na u rritë skill pointsi, yes, shqyqyr. Ta bojna me njerë këto qështu. Ti djallë, a ka mësi une me hek qëton? O, ku përshkash, ku përshkash? Ku përshka është mërë o qenë, o thij, o thij, o thij, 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 mirë, ajde këto, ajde këto, re. Apo shkon gjatë je, apo të përfshin shkele, ma. Shire mërë e kanë thonë ata, ku ta heki ri që i pithira, a ja pet që aty hinë. Hecë mërë shkët e reja, atje heke iku se s'ko sënë piksoj. Vëshpak, ja, se s'kushton shtrajnë, tha, kesht u thonë me shit. Ja, ti që ati kime nejtë. Jo, ti kime që tu kime nejtë. Okej, nuk po rrinë. Që do me thonë na duhet me këthuj që shtu. Nuk bën me roshi pe kjo, se në që se bjen. Nuk shitet, e tash po, po menej nuk heket pja ty. Mirë, atër pra. Ku është mërë punëtori? Po thot ke i minus 12 euro bërsh të une. Majmuni. Ski pare po thot. Qysh më s'kam... Pare në kartel s'pas. Ta përqatoj po s'kallon punën. Prit mërë t'ishtin pare në kartel. Ku.
ish kreti, pas kalon punën gjinojit. Depozit, sa pare mi shtin, 100 euro, jo ma shumë. Sëm duhet ma shumë. Sëm duhet ma shumë se 100 shqipe, sa ato e paguj shumë pak, nuk është pale sa ishtrajnë. Ta paguj me njerë qenin. Pay, hire. Qashto? Dhe me thonë, 700 euro i kina shqipe për momentin. Fuf, a unë shpuntori këtu mërë? Jo. Dej sa të vjen puntori, du t'u në me nejtë qëtu o burë, se si më strëju në qëtu shqipe, këta nuk vinë. Bës më këtu, qaj t'u prit? A je mirë, bosës? Qka kanë mërë? Pashallaj që kjoj burri është i bloku njerë, vitë më piktu! A po të pushohet këtu, a po dush me te pruni adhe që baba, shtu një trokaj makë edhe një shëplak gujes. Qka është mërë që sot orë kjo këtu në punë? O vlo, sot është orë në punë mërë kjoj? O, qka po m'kishet. Qet, ashtë janë nisen me orë, qyret që thët ja. Mamo që kjo shipe u ka koqit. Se ti përshka. E në mënët. Shkoj tak shyri shipe në që se e pshurri. Këtë vetësin e këti kojshis tak shë, apo mnreqet, apo mui. A për shemër vlos, pos na pos nevoj, shpit teme me shku me bo urinën e ku, ku shfar bo dalja. Atër shqipe, qka përna mund nga neve, është vesh pak, që ta tapetat i kum bleu në pia tërë, i kum bleu më ka njetë ndurë. Dhe me thonë këta e në përronash. Që ku pos kom jetë. Cak, cak. A din shka, po e bojna shqipe, edhe që të onën që nej, po e bojna me qësi. Kje tjetër ku ka? Qyre beno një asin, një aksi, kush mutin i ka përzimër? Vesh pak, ja, ja, se këto e pos kom nis me që si. Vesh pak, vesh pak, ku e kam atë sena që ja hek ta... O vlo, kjo pos ka shaki mër boc, shaki mër vlo që ti mës... Mës o të menu mërë se karën shkullë këtu, ku i të të mësu si qyre si to e vjershen. Okej, arsimtar. Na ishte një njeri i bukur si bora, shkonte dhe mërzitej dhe pordhej si dora. A e që lova unë tema, nuk i di, arsimtar, ma qit një penshe sa së të këmë shtin nërë dritë, sa së të këmë gjojtë jashtë dritarë. A e thash mirë vjeshen, vesha futa, oma, i gëtë po kujtohë si thash jenë në klos të tretë, ola. Ti ta në mirë! Inshallah sonë është alo që ajo kuha që ja bëjmë susi dita në mirë kuku. Si se të mojnë me vlo katastrofë. Alo ja bëni ha? Alo ja bëni qashtu. Mos ja bëni mëre mo. Mos ja bëni kur, mos ja bëni shqipe mo. Vesh njerë thani, dita në mirë edhe ec. Dita në mirë, së më tërë ec. Ec mos në alo dhe allo ile këtu. Okej. Ta është kena me i vendosë bëshqipe, vesh pak, që mërë sa pare jenë të më dhonë? Qashtu, jep jep pare, që ta është pashon kjo me bli. E përshka dejtarë s'ke bli, o lëm. Mirë, dhe me thonë 700 euro i kam. Sa pak, përshka mërë sa pak. Ej, ma shumë mërë du të me, ma shumë punë du të me posë mërë nënën, ma shumë mërë du të me posë punë mërë. A janë krit kollët, po mërë krit kollët, vesh pak. Qau qu mërë kjo? Vesh pak, qau qu mërë kjo pi kompjuterit me njerë?
He, mor, qka po dojnë? Qka sosh mërë, mos ko marru na i sen me bo mërë? Që e marrë këtë loja t'i kotë t'instalu me mërë? Këtë loja t'i kotë t'instalu me, o vlo, qka s'pi pëlqenë? Vesh pak, mos osh puna që këta për një me vesh për ullën e poqohen, oj shipe! Shqyto ba... A, qërë qëto një kompjuter... Okej, okay, vesh pak, qëto ba do... Se ti jo vlo qonë puna që pja bëjnë qështu halla halla, pasha zotit... I don't know, bro... Se di pasha zotin qka kana... I den se di... Ma sa është mërë mirë me shko me fjetë une. A është që kjo kompjuterin është në regull, a? Mirë. Në regull. Ta fshina pak vend. Ta shë sa pare. 900 950 970. Ma shumë bërë rritu bërë nonën. Ta shë këtu sa pare jenë bo 20. Këto iq. Oh my god bro. Oh, oh zoti. Do të me shku me fjetë për me Do të me shku me fjetë Do të me shku me fjetë me Duhet me shku me fjetë me qua dhe këto më gjumë se për qështë. Pas ka shtë live fit kësë s'ko ka mirë, pasha Allah. Pas ka, ko ka... Duhet gjithë qysh me shku me afu gjumë sonë të shkët. Se s'ko ka mirë që kërë eqë, kur qysh. Na orrit level, ha? Level 1, okej. Okay. Dhe me thonë edhe 3 na duhem. Ok, dhe me thonë, unë shqipetash duhet me ja vendos tapetat këtë vendet. Mas pari shqipet tapetat onash. Sa para i dhaje? Ok, mirë, super. So, ej, mirë të ecë. Atër shqipet mu më duhet tapetat dhe me thonë, ok, pi blit da si dëksi shqipet. Ok, noto bon. Vëshpak, notën duket, vëshpak, mësosh për puna që notën vinë ma shumë njerëz. Mësosh puna që notën vinë ma shumë njerëz. Oke, okay, na shipe, au... Me qka po dëni shipe me bon dhomën teme personale aty? Jo që bëjnë kështu najsen me kompjuter, po personale që i lon aletët apo pajisjet e mija. A me bon shipe... Dy opsione. A me bon me qëtë bardhen, a me qëtë gjelbërtën. Ti shë komentët. Jo me njërë tjera, vesh me qëtë dyjet për du dhomën teme personale aty që i losenet. Dë bardh, apo gjelbërt, apo jeshile, që ishtë dhane mi thyrë. Gjelbërt, dë bardh, gjelbërt, bardh. Ok, gjelbërt po thajnë ma shumë. Kështu që 1, 2, 3, 4, 5. Besoj që janë bol. Jo, këtë përbojna me qëto. Edhe pipagujna di... Ok, me nova se mësosh në gjyrë tjetër. E se s'janë këta senet e shtrajnëta, shqipe. Nuk janë shtrajnëta këtu. S'janë shtrajnëta heq. Ok, përbojnë me gjelbërt se dhe ashtu. Kështu po thajnë me gjelbërt. Kështu që... Ata e përra këton për eki kjetë. Qashtu. Krit, më ka ndollë fix. Pasha Allah, fix, më ka ndollë këta sena. Ta këshyre mërë, ej.
Ta shipe, ku mpos edhe Beth edhe men. Qyre, okej, okay, ta shipe provesh pe janisim nalt edhe pusht, me bon, me t'zeza. Dhe me thon pusht është mduket, jo kjo është, a, që kjo më për pusht, a, pas jem të po mërë bor. Ejo, be, no, është këtë ja fuz gjumë shpejt. Vesh pak, mos janë të orë notën ma shumë njerës. Vesh pak, se mduket këta djemët notën vinë ma shumë e lujt. Adin shka. Po shkaj pja fuz gjumë shipe. Ku, ku kesh, këtë marrë flashbacki. Pasha zutin, kesh të marrë flashback. A dini që është flashback? Flashback shipe është... Flashback i bjerë me po që ato që kam ka ndodhë në fillim të lojës, ku, ku. Moments before moments before disaster, pasha zutin. Êshtë pak, sa jam që tu... A që t'jurë life jama? Pasha lojnë. Kuku, po New York mi ka ngër kjarri mërë. New York kjarri mi ka ngër, oj shipe. New York mi ka ngër kjarri. O, oh, që mërë Samir, këta vesh të paska nërë me lujt këtu. Samir, luni, luni. 976 i po ta... Esë mërë këtu këtheu për masë mërë se gabim e kapa. Ku po dhen me ik me njerë pi punës. Me nëzis po pret me lën punën. Qka o mërë kjo... Dhe me thonë shipe vendin tem aty ta bëj me një njërë jo të zez. Me kësis për bëj, se këto e kam anej, po për bëj të qysi. Me qësi. A se këta s'jen shumë shtrajta. A, s'on pe kap, shto. Bleje një dirë. Ok, tash pra e blej. Tash e blej. A, është bukur, a, bukur, bukur. Që mërë kja e zejza këtu ku e pas në ku u ku. Ku e pas në abo me të zejzej. Kan me ndalë që ta. A, s'kan me ndalë. Nuk kan për të më dalur. Por kan të më dalur për hune. Sepse po ble gjithë kapak. O, zoti malbe me kë. Shumë shpejt pjatë shuj. O, s'kam shumë e pi tash. Nuk kam shumë e pi, po pja pi që ta pastaj shkaj blej asi. Ta pi që ta të modhën, se që kjo është shumë e mirë. Qështo? Dhe me thonë, dy sun mujna me i kapë të funit, qaj. Fix. Pa, Diego Maradona, ku shon këtu me vlog, shere marë qysh. Mërët gjithmonë fix janë të mdojlë sajnët vërë qështu pse. Okej, okay, do me thëmë kja dhoma shipe perfekte. A, vesh nalt. Ha, zutim ma. Ajde nebe sa ma shumë njerë zajde nebe. A, që mërë tira ku poska, si pas na po. Unë shipe nuk po mui me kuptu qka bën. Ta u lanë kur del gëta gjosh. Okej, okay. Shipe, mas jeni 4.600 vetë në live.
Gëta Gjosh ishi pe kome dol trailerin dhe në dhjetor, kështu që kome bon reaction. Se besaj që sa i bjerë më vishpa 2013 që 11 vjet. Ok, nuk janë të kuptu shipe që këj ka u që i përshka unë shte ke loja Edina. Ok, rafsh, ma bone. Ok, të me thonë për nalt janë që ta senet, ha? Atër dhomën teme që shu tha shipe për kom qef me bon sa ma të bardh për marrë që tonë. Na urej tapet leveli, level 2. Let's go baby, thënë kësaj pune. Coach janë është për ta shpija me qitë në salon. Oh, vesh pak, jo mërë mëse ka mirë që këtë djali, mëse është mërë kauqi që mui me fjetë këtu. Pa jo ne pedi që mundët më konë kauqi për në shpi. Po po menej mëse është edhe për këtu. Nuk i dijet. Ku sa bardh po duket. Sa bardh po duket. A, për pak. Për pak, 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 pak. A ke që kja mërë? Ok, kjo dhomë o kompletu shipe. Këto brenda s'kam qka me vendus. Kjo dhomë thjesht rriqishtu për nej sen që asi e lon që aty. E tash, tash e sa pare na ka bon kjo 800 i pota 1200, ok. Këto nej sen, ja këto kur gjona shta një më atyra. Ok, u që që kjo djali, ja, mirë. Vesh pak, prit mare po kam qef edhe njëherë me ja rritë qmimët krejtve. Tak shqyri shqipe apo vinë shumë njerës edhe apo rinë shumë. Vesh pak shqipe, vesh pak, se bashk po kam qef me i këshurë siri. Ok, ja rritë ta qmimin. Ta shë që kjo djali. Ok, po kam qef shqipe veç me ja po që ti djalit. Do me thonë kjo djali u ka ullë tasha. Dhe me thonë është që ky numri 4 nështa. Ose më s'ka dhe... A, qaj kuka shqipe, o është që ky djali. Dhe me thonë s'ka lidhe që pja rriqa orën, a pet këta po rrikan aty. Se unë e komenu njerë se ku t'ja rriti orën, mës qohën këta për kompjuterit, adin? A më thjesht nuk po qohën. Që dhe me thonë... Po ma qëtë edhe qmimi. 57 euro njoni po s'ka nejta. Kjo tjetëri 37, 32. Ok, mirë, mirë. Ta shëshi për këta tjerit. Lej parët që aty qashtu. E cë për këtu i tash. Ok, ta shëshi për. Po kam qef tash me i po. Apo ullet njoni për këtyn e dikun. Se që ta që e në konë tash, këta më do këtë e në konë për majrë që më ka e qmimi. Po kam qef tash me po. Njoni për ty në apo ullet diku. Vesh pak. Falë një. Ta shua? Po shkajnë dukot me blid. A, kjo du liash, po shka mërë? Oke, që kjo ka ardhë me blid i shka. E, dhe apet po blind i shka. Ta shta shua po dën. Po shpa, po shka mërë se në tullin kompjutira. A përshë shqipe se ka mundësi që ka ja kom rritë qmimët, ka mundësi qyrë në sa pak po vinë njerës. Dishka ka të bëjnë këtu vlo, qyrë në asni njeri sot të ardhë, i qyrë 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 qyrë, thot veni jo vlo, qyrë thot kompjutirat. Vesh pak, dishka është në regull këtu me qmimë, së është në regull me qmime o borë. Qyrë më rrasni njeri. Ta shë që ta tjerit 53, 58, 37, 35, këtë rritja që ti qashtu. Okej.
Duke që shipe mos ka të bëjn, mos ka të bëjn shipe këtu diçka çmimi, valla. Mos ka të bëj çmimi pa pet, nuk po muj me in gjunadin. Ok, ta përfundoj shipe që të dhumën me kësi tapeta, dhe me thonë kja onshtë, asit dhe me thonë duhet që si të lojnave, duhet një, edhe një me qësi sen, ok. A, që qita e në tuar këtë une, a? Ok, vesh pak shipe, më falni. Më falni, vesh të asha, apo shka në njoni me lujtë. Ok, që ky po shkan me lujt. Ok, që ky po... Jo, mëras ky. Po du mja kuptu taktikën e shqipe, qko ma e mira për mu, a mja ullë shqip... Ja, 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 s'ko ka puna shqipe e mirë, mja rrit qmim o të borë, rinë to e po, kompjuterat thot. Kërkush shqipe, kërkush nuk pëjnë kompjuter. Ajnë to e po. A këshyrëni ku t'ja uli qmimot, vetëm këshyrëni shqipe, këshyrëni përsiri. Pja bojna qmimot 17, vetëm përsiri. Vesh për du me kuptu loje në onsh që aja që apo me në jone. Qështo? Da me thonë kriti ka i kanë tulta, vesh i kje pak ma shumë që. Ajde ta shojm tash apo ulën gati shumica në kompjuter. Nëse është çajo, atëherë pro dihet çon puna. Okej, okay, ner duhet me prit deri të vinë, pra ashtu kështu sen to. Ajde, ne mërti kush momër ja u thefsha për krevi fshinsën. Na u rrit level, oh level 3, oh! Yes, muj na shipe tash me rrit këtë senën, që na japin 20% me nalon bakshish. 20% i bjerë, ko gja shumë, që fse për shemë atë kompjuteri i bën 60 euro, komo se t'jep 100 euro kjo. Dhe me thonë, per rritëm edhe këto, au, kjo 2 koka, këshira be edhe 1 skill points. Me nëva thash më se ka njëm për e nonën. Qa sa të arë kërkush mërë, qa më bo mërë shtu? Qfar dit është sët mërë shtu që sa të arë kërkush? A, qa ku ka sët katastrof. Bro? Okej. Tash shumit sa e në tuin kompjuter më duke. Pi që ti të parit pianisin, këshirën e tash? Po shkajnë po blejnë edhe pastaj po shkajnë po ullën. Ajni tu e po shqipe. Ajni tu e kuptu punën se qo është tash. Do me thonë po vinë po blejnë edhe po ullën kompjuter. Që do me thonë që kje shqipe është teknika apo strategia. Shikane, se cili ko më ullën kompjuter tash. Këshërën e o është qaja që apo mena june. Po shkajnë po blejnë edhe po ullën kompjuter. Që do me thonë rrinë ma shumë kompjuter se ja ku mullë qmimet. Se aq ma shumë pjarrit e qmimet nuk po vinë. Se këta thëjnë për shumë onsh loja e bome shqipe ta mënë si ku një traole. Shikane. Se po tutna mjallon qmimet shumë të mloja. A edhe pjarrit ja dhe pak pra. Pjallon si qështu. Si qështu pjallon shqipe. Dhe me thonë nuk... Opa. Do me thonë nuk pjakalej shqipe këtë ngjyrën që është si ngjyrë e fort. Ate në pjallon si ngjyrë dëbut. Se në që se qenë shumë për bon ngjyra ku që është që pjallon din... Qështu të shysh? Në ngjyrë dëbut pjallon. Qështu? Okej. Mirë kena pasru. Ta shë sa pare në u kanë bon. 1300 i kam. Okej, 1700. Perfekt. Besej shqipe se na tash mujna. Do me thonë thash me kompletu që tonë. E kompletojna direkt. Ate dhe me thonë asi me lojna 1, 2, 3, 4. Pastaj me qësi nga ka jetë në gjys. Pastaj nalt kena me bo. Ajo posht, vish pak posht ansh me diçka kjemër. Jo mduket. I blejna që shi ku më thonë pak si, pak asi.
E, pastaj nalt pe bojna, edhe nalt pe bojna me qiton. Qishtu. Okej. Okay. Pe marrëm qita. Edhe këtu, okej, vesh një akina. Jo, s'koka, dhe me thonë qishtu, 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 qishtu. Okej, okay, dhe me thonë këtu e kena me kësi me lujna. Qishtu. Qishtu, qishtu. Okej, okay, tash dhe me thonë s'kena, ma këtu e kena me kësi. Atër pjanisi me lujna me qatë rrugë, qishtu. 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 Okej, okay, kjeta është me kësi. Kësoj tjetërës pja bojna diku qenina, qishtu. Me lojna pet pja bojna këto unën tjetër. Okej, okay. I marrë me qatë atirat. Masi ti kompletojna këta tapetat, besej shqipe që i kena më pastaj tlet këto, këta sanet e tjera. Këtë pastaj është nalt, apo? Nalt me bojna këtë me dzez, nuk për ndryshojna me bo lora lora. Këshyrni kompjuterat full ta shej, këshyrni. Që tu full, ej. Të më thonë nalt me bojna me qësi. Qështu. Okej, okay. Kuku sa mirë po shkojnë. Mirë, atje është të bon parja. Na po bojna këni na pun. Ua të bon fëmirë ty, një mjero. E pos këm nga tru e mdu këtë pak. E pos këm nga tru se une ja pos në njës për ta jo dhoma tjetër. Po mo ka jetë qëtu. Farë bë dollë. Unë për qëtu ja kom njës njerë pajt nese si s'ka lidhe. Bile t'i kryna dyjat pro. Edhe aty edhe këtu. Se s'jan shumë shtrajnë këta. Ka 28 euro s'jan kur gjonë. Okej, okay. Edhe një rund, vetëm edhe u krysej për këtë nalt. Pasha zotin. Qështu shqipe une për shemëll kum hek, kur i kum bon paret. Qështu kum hek që ju thoi shem adhen që kum punu jash videos. Qështu punoj shem edhe dhe sa i bojnë shem për shemëll 3.000 euro, 4.000 që shi bojnë shem. Edhe pak për mduhen. Dhe me thonë që tu vetëm. Ta shë sa pare na u kam bon. 700. Okej, okay. Këtu i kena këta, pas taj vina i morëm. Kuku, ej, pasha zutën as. Ku menu se muj me kry që t'loj në qëtë live stream, po ko gja shtirë shqipe, po menu në abile me bo një farë progresia, po në kuptani. Ku gja shtirë, adhe një t'u e po, vesh pak, mos kena kërkuna. Këtu i kena asi, këtu i kena asi, regullu, kjo është me t'bardh. Këtu s'ka kur gjonë, dhe me thonë këto mujna shqipe me gjithë në bërlak, se s'kena ku me qu. Kja nuk shqitet. Mu shqit nuk shqitet, kështu që s'ka qa na vynë. Këta është këta tjera t'i bojna shumë lejtë shqipe me këta të joystickit. Që e në pusht. Këto e bojna zigzag, e bojna mix. Pak asi, pak si. Oh my god, vish pak. Se tash e posh. Ne donate. Shpak.
Leon Hoti, përshëndetin nga Müncheni, boss. Përshëndetin edhe për ty Leon, faleminderit. Shumë faleminderit për 400 euro donate. Se nuk po ma qet prej knina. Okej. Dhe me thoni zigzag, shipe ta bojna pak ashtu, pak ashtu. E dini ju që shipe bëjnë këta senet. Okej. Oh, e pas na bo ma shumë me të verë dhe me. Nice, se apet ja qes mi të bardhët. Që të dyur life, ha? Po, a e dini që ku me i këpi kërët? Që s'pje vjen marën me thonë, është që të dyur life. A e dini që ku me i këpi kërët? Ju mu kanë të mirë thënë e taulant, atë ka kalu krivi që më ka dhimë koka. Atë ka kalu dhimbja kokës. Se apet, oh, që mërë vesh me kësi e pas na bo? Ta është përdu ka kretë me të bardha për me bon. Ta është përdu ka kretë me të bardha me bon. Do me thënë ma shumë të bardha ta është duhet. Ma shumë të bardha edhe të saksi. Kami... Oh, bro! Fuck, man! Oh, man, I'm so stupid! Mas më nxjerr një për të mallë. Oh, my God, bro. Jëm të rullu krejt. Jëm të rullu krejt. Nuk këm bon kur gjon, shqipe, s'këm bon thjesht që tajve shi këm vendos. Këm vendos kësi dhe me thonë të virë dhe, oh, my God, bro. Fuck, bro. Kuku besa shumë. Edhe nja 10-20 copa pëduka. Edhe nja 10-20 copa pëduka. Ma shumë të bardha. Na urrit levi, tash mujna me jabon qështu, e tash, tash shqipët e mija, une muj me kesh, se këta kanë me më dhonë bakshish. Tash kanë me më dhonë bakshish. Ta u lantë je si vich. Buhum. Mua më së më thani se mu qështu më thajnë mu qashtu jesu në mu. Ej, fajar! Vashmis të fajar! Ku që që këmë bon venin, ej? Pa ti merë ka sytë. Êshtë pak, po unë të kje tjetra nuk e këmë bo unë, oh my god. Unë të kje tjetra e këmë bo pak me dzejs, pak me kësio, vlo këtuja pas ta kajtë. Një unën, a kje ije në disco. Në disco të PlayStation. Êshtë pak, what the hell is this shit? What? No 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 bro. Oh my god. What the fuck? What the hell is this shit? Falle. Oh my god, bro. Oh shit. Okej, shipe më falin që se ja u merë syt ka pak, okej? Më falin që se ja u merë syt ka pak. Se, a u farterri këtu? A se pas ta pos dritën e kallë ta? Ta shasa pare, 200 i kam. Ajde, kur gjo iq? Kur gjo iq, shipe? Ta shët tash, anë i promazis më kanë dhonë, kur gjo iq, unë e propi arrit i shmimët. Si mi arrejt qmime, si mos mi arrejt këta apet njejt pëllojnë pare, bile. Bile t'i arrejti. Jo mërë burë, po si pi arrejti qmime, si s'pi arrejti këta njejt pëveprejnë kështu në kompetira. Kështu që pi arrejti ma mirë. Kështu që shipe t'a kompletojna, vesh pak, këtu mdo këtë kina, jo me këto, jo, on është me qa tjetër, vesh pak. A se kon kompletu që to, on është me qësi me vija.
është pak onsh me qesi me via. Si jam të po mre. Kush po vërtet mre. Qish po bëjnë këta të kompiteri. Oh, yeah. Ok, kjo kompletu. Da me thonë saj për ketë. Edhe këtu një me mërë. Oni këtu, aha. Kja mërë e muj me kry që tonë. Edhe kjo u kry. Da me thonë tash në kajet. Vesh pak, edhe saj kam qëtu, më dukët edhe një e kam ati, ha. Oni këto penis me qësi. E këto penis me qësi. Ok. Mirë. Edhe shqipe që ka të bëj me tapeta. Moj kena kry se në ka nërë të una mo këta tapetat. Dhe me thonë, disa duhet me lojna, edhe disa me qësi. Qështu. Dhe me thonë, kjo është me lojna. Kjo është me qësi. Pasta kjo është me lojna. E mirë. Perfekt, shqyrë mareza. Dhe me thonë shqipe e kena krysa i përket kësaj. Në ka lull mu me këta tapetat. Në ka lull tapetat. Ta është veshtja kry një alë që aty posht. Skilla shqipe skina njëherë. Dhe me thonë veshtja kry një posht shqipe me qëtë njyren. Edhe me qëtë onë. O, s'kam pare, o... Përme se i pas nga do. I pas nga do, shqyr. Shqyr mërë e zët. Kina jetë pa pare mërë. Kina jetë pa pare mërë. Qukur pas ka atë që tu... Ta është kajtë përbëjna me dzejza. Ta ullan... Oh, nuk e di shqipe kur e nale. Se a për t'gutë ta? Si të t'gutë të qepe nale. Ka që ka qenë shqipe, mirë po fërë të t'i shqipe. Oh, që mërë kuj kumë qitë këtu. Përët me se që kuj pësla qitë dë këtu ku, ku farë bët dolli jam. Êshtë pak, se ta është më vynë vesh dzejza mu. Le kauqin. Nuk kam pare për kauqin. Kauqi kushtan 700 euro. Kjo është 189. Po ne mu beshipe më duket. Mu pëm kujtohet. Se më duket ku ta vendosi kauqin. Mos po ullën njerëzit në kauq. Edhe mos. Edhe mos po lujnë në telefon BabG. Hehehe. Nuk e di shqipe. Se e kum po me një foto të kësoj lojës që e po ushin njerëzit në kauq këtë. Ok, alo për duka që si të zeza. O, që shu bon veni. Ta shë, 185. 404. Okej. Kuku, sa punën e kena bon vetëm. A më t'a dini shqipe, doni me ma kuptu edhe ju se kjo është pa premjet videos. Po ju garantën t'a ullon t'i me jetë. Ti shko në video kështu. Bëse që e kisha kry krejt. A më... Inë t'o e po se që shpëshkan procesi. Krejt inë t'o e po vetë, apo më kuptan, ishë pa montaj. T'kit inë t'o e po se që shpëshkan pasulli këtu. A më thonë... Shpëshkan pasulli, po se dibe në unën pëse si jenë të më dhonë ma shumë pare. Që mërë e sa shpejt jenë të bo skill points atash. 260, 400, okej. 400, 400, që ben njaj një unë i sa pak po je pare. Dhe me thë që ta kompiterat në zonë, këta jenë kënina të lujt. Shpa kjo është, aha në kje zhvyd mo. Esë më bërë lëg atje.
Tau, që një që njërë të thash. A do në... what? Një dirë, po nuk kam pare. I don't have money, sir. Nuk kam pare, i kam 400 euro. Me 400 euro nuk mu ish me blej dirë. Do ish me blej ele pak si për tuki për miqin. Vesh pak shibe. Vesh ta kryna që ton amon. O, oh, këta i pas na pagu vetëm, a? Po dhe po. Se që shto u frynë shama ere që kom pare. Edhe i blej shasenet pa nevoj. Edhe që tash ku pom qënë nevoja. Leje një klim. Unë e pithëm s'kom pare për, për derë, kjo thot klim. Shqyr bile e krytëm që tonë. Shqyr bile e krytëm shqipe që të dhohë më në qëtu. Shqyr më rezët e krytëm që të dhohë më në qëtu. Se në ka lohë më. Nalë të kry, unë ashtu kry, këtu u kry, unë ashtu kry, këtu u kry, unë ashtu kry. Shqyr, shqyr më rezat, shqyr i krytëm. E kena kry shqipe, qka ko të bëj me kësi tapeta, me kësi sen e kemi kry. Që kje që nga ka lodhë mas shumë ti. Ma shmirë me shkom ja fut gjumë. E vesh ta pastrej pak se u bon qy që veni. Apet na u rrit leveli. Aja, nisi tash edhe knena mu bo, ha? Së dija me shku me fjet, be? Vesh pak, po une muj me shku me fjet, se une nuk i pengaj këty në shqipe. Unë e sa ku ma rrit me kuptu nuk i pengaj njerëzve që jenë kompjuterë. Edhe pse unë shkaj me fjetë këta jenë kompjuterozë dhe të mësë, nuk i pengaj. Skillat, pse s'pëllun, lejene i televizorë. Jesi pull. Bak, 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 pull. O, mos më thani ben na jemër që shtu. A, qa kena ik me këtë kjarë në fillim të videos. Okej, okay, tipina që ta shka nga ka... pas ka tho veni. Pas ka tho veni. Pas ka tho, a? Qka po bërë më kjesen nja këtu? Ta shë sa pare jenë mlel. Ma shumë be, ma shumë be, ma shumë be, ec, be, ec, be, ura, ura! Ma shumë. Ma shumë, ma shumë, ma shumë, gutnu, gutnu, gutnu. Ma shumë, ma shumë. Kjo mirë, mirë, vesh pak që kjo ma pak, qështo? Unë e kisha mujtë e shipe që ta produktet mujtë mishit. Që ta mujtë mishit, amo... këta nuk po du mishit për shumë, ose...
Kom i vendosë në kompjuter. Këto e kena qelë kë skill points e na. Dhe me thonë këta tjera qipe kur gjon, kjo është stress resistance. Një për rrisëm qito. Do me thonë, ju më thoi që qipe një derë me blenë. Po ju nuk jene të e kuptu që dera kur gjon neve nuk na jep fitime. Neve dera kur gjon s'na jep fitime, shipe. Ta shësa pare 287. Do me thonë 300 euro fix. 300-290 euro. Okej. Fuf, s'jam të ditë qysh me bo pare ma shumë. Nuk jam të ditë qysh me bo pare ma shumë. Që dior life. Po është zotin. Po për di si qeni shore. Tarp! Aki postu këtë live, po kam për ta postuar o shipe. Por shëndit. Oh my god. O s'kom pare për speaker. 577. Shkajmë ta blejmë një der. A mund është me më përmen emrin e kam Taulant. Taulant? O Taulant? Nese, se kesh të thonë diçka po iq. O, jem të doshbe me ble kauqin, po s'jem të dit, o, është për të une. Ajde, pe ble shipe mas pare që të kauqin e lirë. Ajde. Ta ble që të kauqin e lirë, edhe, opa. Opa, lujna me topa, që shpëm do këtë kauqin si kërë. Oke. Okay. O, so, këj kauqin për në lokal, këj kauqin është për në shpiteme, po ajtë nashtë, po kam qef me këshirë, mos po ule në rasishtë që të. Po për shkabe vlos, po muj me ble PSP. Po, kauqi përdoret për të lujt njerëzit PSP. Po nuk po muj me ble PSP, ja mër. S'po muj me ble PSP, ja. Nuk po blejan. A peshe, nuk blejan. Vesh pak, mire kohë i djali. Mës vin ata njerëzit tash edhe ulen aty, edhe lujt vetë, mëse kanë PSP me veti. Vesh pak, vesh pak. Mos e ka mirë që këtë djali. Vesh ta këshyri shqipe mos e kanë ata PSP-n me vete. E tash vetëm ullën automatik këtu. Prej tasha. O, qëfar për ullët dikush mërë. Kër kush mërë sullët këtu. O, qëfar të ullëmi mërë. Okej, ta shojmë apo ullët dikush se për më dhomin edhe vesh me këta ndëgjuset do vlomo. Që një dyur të i mojtë në kry edhe vesh për të dhomin. Nuk besej që ullët dikush. Ups. Vesh pak, më sash mërë vlo puna që ti shka mërë du të me bo mërë këtu mërë bur. Po... Unë e di se edhe PSP ma ka qitë në foto që luj njerëzit. Edhe PSP ma ka qitë në foto, bur. PSP në ma ka qitë në foto, kure ku më morë këtë lojnë ma ka qitë aty njerëzit me PSP në kauq. Personi, po personi nuk kemi soni këtu me blejë. Nuk është punoj shipe ju që kam thatë mu me morë këtë kauqin shpiteme me që. Une nuk mujnë shpi me që se në shpi une e kam kauqin. O, pasha zotin, pa prit, dhe sa tullë dikush s'ko me lojnë. Dikush ka më ullë qëtu, 100%. Heo, ba... Para me në më ullë dikush ta shumë furë t'i shkohën. A, bre, nonës për ullët. Për këta ketë kauqat e njëjtë në këtu. Nuk ka në kauq që është pale qka, dhe me thonë që ky kauqi edhe që ky. Edhe dera, okej.
Tjetër shka s'kemi shame bli. Po më ne këta dyrë t'i blim pas taj po njerë. E adhe kjo kauqi tjetër. Pas taj kjo dyra. Oh my god, edhe produktet nuk kanë as i tash. Edhe unë jam i jetur. Okej. Po shoj shipe pe blej edhe qatë kauqin. E madh. Ta kshyri apo ulet dikush. Në qëse sulet kërkush është pak sak. Jo, kjo kushtaj 700 e dishka, ha? 720. Në qëfë se kërku shipe nuk ullet këtu, thjesh nuk... Të më thonë... që mërë saparët, 1000 euro. Okej. Ta blejnë edhe qatonë, qëse nuk bën kur gjonë, do e marrë, do e qenë shpje dhe do e këshyri se qanë puna. Onë shbe për dishka kjoj, pas jam të ditë. Ku mi a vendos, ajte t'ja vendos si qito. T'ja vendos si qito, shipe. Si qishto. Ish pak edhe pak ma qishto. Qishto. Ta shoj mos po ullet për një met dikush. Okej. Në qo se nuk ullet kërku shipe. Atër ullet mun edhe i bi i cyleve. Nuk di, tjetër. Spikerin. Provoje koltukin. What the hell is koltuk? What the fuck is koltuk? Qëfar dreqen është koltuku? A komën si pak me ma thonë me naj fjoa tjetër që e kemi, se s'pe kupte që është koltuku. Se, o kemi loj loj fjoll në shqiptart. Veç më së më thuj që i thejnë kjarët koltuk. E kultuk bum bum bum. Është pak. Se po s'ka ndërmen mull kërkush ben nonën. Mësë mësë është për kjo kauqi për me orë. Naj djallin naj femën këtu mërë. A zoti mal. I don't fucking know bro. Si jam të dit. Okej, po presëm edhe pak. Êshtë pak, për deri sa jem të prit, ta marrë që t'kauqin. A keni pa ju shipe vetëm... Nëjse ku gjojnë që. Kesh të thonë, vetëm Chuck Norrisi e ka kop kauqin në kjerë, me një dorë edhe ka iqishtë të. Edhe ta ullonë ti. A keni pa kauqin me një dorë e vëllonin me një dorë. Ai, no, në nja kojsha, a përqeton koka kjoja? O vla, pun edhe me dosh me vendus ka uqin të shpja jeme nuk fucking muj mull këtu. Nuk muj mull. Edhe me dosh, nuk... vesh pak tash mu kujtue. Ndosh tash ka uqi për me prit njerëzit rend për kompjuter. Po thënë ja. Osh për zbukërim. O, për zbukërim e kemi qëtojnë shipe, Anonymousin. Edhe këto, Lamborghini e Dr. Disrespected. Kuk, o vlo. Pa hajde e se s'ko ka kjo për këtu. E s'ka u që me mu. Leje një bej, po nuk ka një bej. Nuk është i bej mas pari kjo sen. Po menej, është i bej, po nuk blejën këtu senet. No, bro, nuk e kanë qit update-in e PS5, you fucking... No, bro, check u koka PSP-ja, po se kanë qit update-in. Alo, s'ka ardhë update-i për me blije. Këshyre, kus po ma qet këtu me t'barnë. No, bro. Fa, check u është PSP-ja, po s'po ma qet këtu, që, me t'barnë, alo, s'ka ardhë update-i.
Aaaa, edhe disha o vlo, që ku janë. Asus GeForce 471, Asus GeForce 500. Që marrë dhe këtu pedaloj kanë qmimat. Pasha zotën online me i blej, ko kanë ma lirë se kështu. Me një dorë kauqin, me një dorë kjarë. Mosu kaul dikush? Okej, vetëm pak. Mos është puna. Mos është puna, unë po menaj rasisht, mos duhet që qëtu me vendos tavolinën, edhe pse nuk kanë shikja që po menaj une. Po ej, menja budalit, menja budalit, qa zbën? Budala shipe, qa zbën? Budala, qa zbën? Sa fort i shkon me luj qëtu, be këshur, ishin kna që vlo njerës, po si ti pse? Se ti pse s'po vin? Amo, besoj shipe se kjo ka të bëj me update-in e ri. Kjo shipe ka të bëj me update-in e ri, 100%. Që se vjen nëj update-i e ri, për shemëll, mujsh me vendos PSP, nasa për momentin nuk ka. Shko bleja ato me muzik dhe vendoset të kauqe, vesh pak, mire ka që kjo djali, më shkojmë, a i shkojmë ta blejmë atë buk, si na qa është taj sen. 875. Ajde shkojmë ta blejmë që aton, bro. Nuk e di që onë që ajo senja mërë. Që që kja? A bën me di që ka onë shto vlo. Unë e pe di që onë shkësi për me bo muzik, po qëfar muzik mu pëm duhet për shemull aty. Qa është kjo sen më vlo, parë zotin. Bleje boxin që të ullën njerëzit, po nuk ullën bëshipe. Vesh pak. A kallot kjo dikun? Sa ka tu të rëmë. Po du me knu që to, apo mnin qa po thëm, osu ka të rësh. Që kjo lokali është i jemi, unë po du me... Që tu po talon, që? Që që tu po talon? Oke, bal, bal njerë, pas taj dojlë qem që ose kena naj party, apo më kupta. Ma ja ofër vetit që se po ta vjatë dikush. Eja! Oh, që mërë plët? Ej, shola s'kan copyright që ta se kan me ma nërzuj pasha famajlën. Me avon me post copyright YouTube-ja me njerë. A din që shja bën YouTube-ja ku t'ko copyright? Vesh shja bën kse, kse ti? Kse ti na ta shta rosin ty? Let's go, baby. Ti, mësu më nëtë që me këto muzika më nësh mu knosh. Na të bëjmë copyrightin ti se mërveshi që djall. Unë e se di që tu qa me knu. Që kjus pikjeri mu po mathin ma shumë se me drun. Që tu shumë zitë është ka bohet bro. Po fitoj shumë pare si ku... Nalo, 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 shut the fuck up, shut the fuck up bro. Shut it, shut the hell up.
A, thash më smujt, pas më mujt, thash pja morën dhe gjuset këti. Okej. Pasha zote për ta thej ka bukë, si mërë, valla shumë i qartë ku ka. Oh, bro, shumë muzikat e forta, amo po tut na mos kanë copyright bënunën. Pasha zote në ven i kisha lon që ta muzika po po tut të mos ka copyright, valloj. 100% kanë copyright, 100%. Nice, këta e në kështu instrumentale, amo apet edhe instrumentale, është të keqë. Thash se bëdo m'ull, oh! Ej, bro! Njoni pi juve e ka pas drejt o vlog, ka thon, janë këta kur tullon këtu presin ku qohet dikush pi kompjuterit. That's... Oh, bro, fire, ah, qyrne. Nah, this is lit. This is lit, bro. Tash e kuptova. Që do me thonë shipe që shtu mu i me fitu pare ma shumë. Se për që tonë shipe unë e maerët, kur vinshin këta njerëzit, ikshin për shkak se ka pos kompjutira full. A për që tonë koka, ha? O, pasha zotin e El Shai po pëtu të pi copyrightit. Ha, sa fort, qyre? Qyre në Shqipe sa fort, kur të rrinë për jashtë, ta nuk njët zonë, si kur njët rale, kur t'ja njës me i mrena. Ah, let's go, ah, qa po tënë, qa po qyre, qa po tënë ti ma shumë. Nale, nale. Ah, bro, qëfar muzika qarta, poska. Poska muzika qarta. Ah, që t'ish për fletë kjo? Tull, tull, tull. Shumë fort, po më pëlqej ka që kja. One dhe me thonë këta nuk po duka në këtu që i kombo. Që mërë që shpëshkojnë mullë, krejt. A, bro, sa fort, qëre për dy persona. One pra atër, e pse që tu s'po ullët për kërkush? Pse që tu s'po ullët kërkush? A, one ta shë kuptova une. Ta shë kuptova une. Ta shë une shkaj e blej edhe një kauq. Edhe një kësi shkaj e blej. A, që shtu koka pune dhe me thonë, a. Qështu koka puna, a ne mazi koka qështu. Ta shure i vendosit 2, edhe ata njerëzit presin. Dhe me thonë një pe vendosit që aty, një pe vendosit... Qëtonve shta i ki se kjo nuk për vyka se koka i keq, koka i vjetër shumë. Për që ato nashta s'pa ullet kërkush këtu. Atër besesin qëton ullet nashta. Kështu që qëton, po e vendosit... Qështu? Eh, që. Ta shë skill point, oh, 3 skill points, ha? Improve, let's go. Level 32 ku myp. Nale në lejvë. Okej. Dhe me thonë tash pi kuptojnë e këta, ha? Kur pas ka shumë në zonë kompjutera, njerëzit pa ullë kanë tjeshtë. Shumë fort. Tash e kumë kuptojnë. Oni atë pra, këta mu i mi ikë pi aty. Dhe me thonë këton edhe këton mu i melon kënej, monitorin po e rui për tjetër erë. Dhe me thonë qëtu edhe këton qëtu. Mirë, dhe me thonë qëtu ullon këta. Let's go. Nale. Oke. Shqipët e mija besoj se kaq ka qenë kjo live stream për sonte. Se njoni po thot nale për gjumë shqipe, nale lojfën si vdikën për gjumë. Vetëm për qatë, ajgara, se vetë penale shqipa ashtu kështu.
Benale shqipe këtë live stream se ballu kon. Edhe besoj shqipe se edhe episodin e fundit kena me bon live qështu. Dhe me thonë kur hin nuk e di kur kom e hin, po besoj kur t'hina episodi fundit kom u kon finalja. Dhe me thonë kom u kon që qëtu kena me vindos kompjuterat që kanë jetë. Pastaj edhe qëtu nja dy këto kena me largu maknej. Edhe kena me mushat që t'vendin me kompjutera. Edhe dhe me thonë që ajo është finalja shqipe. Edhe kena me zbukuru me qësi postera. Kështu që shqipe dhe mija kaq ka qenë kjo live stream. Fajm dhe shumë që keni, jeni kon këtu krejt që ta që keni këshyr. Në fillim të lojës shqipe kena pos një farë problemi. Shumë një problemu kënë fillim të lojës me qatë kjarë. Një orë në ka morë pun, po ej. Ka njerë shqipe senet e këshia në ashtin me kish ku ti shikujna. Kaq ka qenë shqipe dhe mija. Ju kisha thonë miru pofshim. Ju dua shumë, ju rojtë zotë, ju dash pasoj, falem të ishën të gjithë mundet e në juj. Natën e mirë, gjumë.